Diçka e re po vjen nga Beatrix Ramosaj. Artistja shqiptare Beatrix Ramosaj u shfaq së fundmi nga studioja muzikore duke zbuluar kështu se po punon në projekte të reja muzikore. Ajo nuk dha shumë detaje, por që po vjen me një këngë të re. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Kjo është e vërtet. Kënga e fundit e Trixës ishte vonë dhe pati goxha sukses. Të shohim se çfarë është duke përgatitur sërish këngëtarja.